Veç shqiptari thirr, hajde pina kafe, edhe vetë vonohet, që një saat jam tu prit jashtë, tash edhe një orë du të me prit mrena këtu. Po le, ba, se s'ka, na, kur s'kena me përparu, na. Adaptera jam vonova? Adapter, ku je ti telefon? Që s'kam? Që një orë ty të prit. Po se bëna me bësa ashtu në punë si je? Po në punë si je, pse burë, kur ti thosh njëri, dal me pi kafe, dil me pi kafe, dil me... Qash, e kem të qysh si shprehi be na shqiptari jena, pa të vanu të qysh nuk moj. E s'ka vanuve, hajt ka. Po, i ron njonit 100 euro. Aha, po. E tani dezë unë m'ja dhonë? Jo, më çfarë? Jo, çfarë për shkela me kom, e ai që të ngat. E çfarë baksuzi, unë veç prit ça me shku, ai mi kope me ik. A po din? Ua, çfarë baksuzi u takuaj me një të njofshëm, e të vetë kaj, ai një mirë, qysh është aj, qysh është aj, e mu lodh koma atje në rej komën, hop, mëre si ka shku, e veç e kum jau, shpejt, vrap, erdha që të ulu, ulu, qa po pini? Vëllaj, Qa po të pijet diçka, kështu? Kështu qa po më pijet ma shumë, ja? Që ke komë, diçka së mirë. Të të shkëm, shkëm boj, shkëm boj. Talshova. Mal, talshova. Hajt, hajt tu. O, zot bënëm buskuq. O, zot bënëm buskuq. Qysh? Ha? Bënëm çka? Buskuq. Kjo lloj kishë po thua zot bënëm budalla, s'ka nevojë ti budallje prej fillimit. Koleg, koleg, vetëm vetëm çka punoj, vetëm çka punoj. Po e di më që punon kamerier çka. Po, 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 vetëm çka punoj, vetëm çka punoj. Po e di që punon kamerier. Vetëm çka punoj kutu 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 më kutu. Aha. E çka po punon këve të fundit? Unë post, koleg! 3.000 euro rroga! Po? Po, 3.000 euro rroga, parët, 1.500, 3.000! I pas ke senet? Tri po, banesën ma kam ble katin e parë, kanë thonë ta... Po. Po qyre, djem vrapojnë edhe mas topit, pa në fund t'i mshojnë shkelm të pocatën. Ha! Diçka tjetër, s'ka, ki diçka tjetër. A njeve, për Mahmut Feratin që diçka? Jo, çka? Ja, ja, a s'keni ja? Jo, kurgjo. Ko, ku shanë s'po disha. I sa pren 700 vera për se kish bo Mahmuti. Fol mërë çka ka ndodhë? A s'ke ngu lajmet për Omar? Fol mërë se më tranove çka ka ndodhë? Mahmut Feratin e kishin përjashtu prej horoskopit. Ej, batanaj, batanaj, batanaj. O, valoj! A je normal be ti? Qysh prej horoskopi? E kishin përjashtu prej horoskopit se e kish muc virgjëreshën. Ja të gju! Ha. Tani, ky, a keni edhe, a keni Sabria? Ha, tash Sabria, çka? Që për shka po i di sene të për ta shpjegoj. Sabri Fejzullahit, kjeku ja kish këput musteqet, krap! Qysh me musteqet pse? E, lave, lave. A je normal be ti, qysh musteqet e ka këput? Ja kanë këput se i kish ardh rryma shtrejt. Qysh më shtrajt, pse shtrajt? E kish pas musteqet ngjit në nxezë në mënyrë ilegale t'i marr pi Turqisë për Ibrahim Taklasisit. Ti nuk e normal, a më bone me kesh. Mungon dora jote, mungon shakaja jote. Ti për Ka e gjani. Qysh? Pa menue, dikush dhurata dorës ja kish ble një dhurat, po. e shku ja kish dhonë në dorë. I dhonë, se është këngëtare mirë, pasë Edhe që ka ke bo bre si grua keqe, laka laka. Pse më grua keqe, pse grua keqe? A njeve Labinat Tahiri tash? Po, edhe për to. Mm, Kqyre, kqyre Labinat Tahiri. Labinat Tahiri ish hi fell në politikë. Që fell, po? Veç po tutna, po mytet bërba se nuk din not mirë. Ja, ja, ty kush hin do të me ditë Po thua, po. sa, sa politikani në Kosovë u çu Labi u hin politikë. Ma mirë u kon Labi me hin Facebook, klak, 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 se me hin politikë. Se paramendoj, Se paramendoj Labin tash të e boni duet me Medlin Albright. Nuk ju del keq. Po thua se Ah, basale tjetër sa çali Tjetër sen qyre. Qysh bre ja ko emnin ky këngëtari bre se e lidh ke besën me i fije kosht. Shkëlzen Jetishi. Po, Shkëlzen Jetishi. Që tash? Ha. 3000 euro. Ma, mos fol më mos fol më me shifra pra kamerën. Fola, a 3000 thashë? Mos fol më me shifra. Hey, mos fol më me shifra. Shkëlzen Jetishi pa e menua 3000. Ej, o basale, mos fol me shifra. Të fol me shifra por me numra 3000 pa ta. Po çaj. Qyre, unë 3000 euro mi posh hi dhonër edhe kënoj, edhe e kisha knu atë kongën, zogu ma i mirë pi kejtve. Bac, me knu kisha knu, po me rre se kisha rre, se, Aj, se rrehu na. I kum bo do vjetë për bot. Se ma triki ki. Se 3000 janë pare, po. pare, ja po janë euro. Qështu, qështu xeni për djalë. Cilli xeno pak. Qaj se kësen, dhe të rëbjak. Po. Qyre, djem vrapojnë edhe mas topit, po në fund t'i mshojnë shkelm të pocatin. Di. Ha! Diçka tjetër, s'ka, ki diçka tjetër. A njeve, për Mahmut Feratin që diçka? Jo, çka? Ja, ja, a, a s'keni ja? Jo, kurgjo. Ko, ko, shanë s'po disha. Fol, Isha më çka ka prerë 700 vera për se kish bo Mahmuti. Fol mërë çka ka ndodhë, A fol s'ke ngulojme të proma? Fol mërë se më tranove çka ka ndodhë. Mahmut Feratin e kishin përjashtu prej horoskopit. Ej, batanaj, batanaj. O, valoj! O, a je normal be ti? Qysh prej horoskopi? E kishin përjashtu prej horoskopit se e kish muc virgjëreshën. Ja kish çu. Ha. Tani ky, ej, a keni edhe, a keni Sabria? Ha, tash Sabria çka? Që bre shka po i di sene të për ta shpjegoj. Sabri Fejzullahit, kjeku ja kish këput musteqet, krap. Qysh me musteqet pse? E, lale, lale. A je normal be ti, qysh musteqet e ka këput? Ja kanë këput se i kish ardh rryma shtrejt. Qysh më shtrejt, pse shtrejt? E kish pas musteqet ngjit në nxezë në mënyrë ilegale t'i marrë pi Turqisë për Ibrahim Taklaficit. Ti nuk e normal, a më bone me kesh. Mungon dora jote, mungon Shakaja jote. Ti për Ka e gjani mirë. Kish, pa menue, dikush dhurata dorës ja kish ble një dhurat, po. e shku ja kish dhonë në dorë. I dhonë se është këngëtare mirë, pasë po Edhe që ka ke bo bre si grua keqe, laka laka. Pse më grua keqe, pse grua keqe? A njeve Labinat Tahiri tash? Po, edhe për to. Mm, Qyre, qyre Labinat Tahiri. Labinat Tahiri ish hi fell në politikë. Që fell, po? Veç po tutna, po mytet bërba se nuk din not mirë. Ja, ja, ty kush hin do të me ditë Po thua, po. sa, sa politikani në Kosovë u çu Labi u hin politikë. Ma mirë u kon Labi me hin Facebook, klak, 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 se me hin politikë. Se paramendoj, Se paramendoj Labin tash të e boni duet me Medlin Albright. Nuk ju del keq. Po thua se Ah, basale tjetër sa çali Tjetër sen qyre. Qysh bre ja ko emnin ky këngëtari bre se e lidh ke besën me i fije kosht. Shkëlzen Jetishi. Po, Shkëlzen Jetishi. Që tash? Ha. 3000 euro. Ma, mos fol më mos fol më me shifra pra kamerën. Fola, a 3000 thashë? Mos fol më me shifra. Hey, mos fol më me shifra. Shkëlzen Jetishi pa e menua 3000. Ej, o basale, mos fol me shifra. Të fol me shifra por me numra 3000 pa ta. Po çaj. Qyre, unë 3000 euro mi posh hi dhonër edhe kënoj, edhe e kisha knu atë kongën, zogu ma i mirë pi kejtve. Bac, Ha, me knu kisha knu, po me rre se kisha rre, se, Aj, se rrehu i na. kum- I kum bo do vjetë për bot. që ma triki ki. Se 3000 janë pare, pare, ja po janë euro. Qështu, qështu xeni për djalë. Cilli xeno pak. Qaj se kësen, dhe të rëbjak.